Policia e shtetit dhe partia demokratike vazhdojnë për plasën përsa e përket zhvillimit të protestës, e cilë dhe të njës të shtunë e në orë një mdjet. Në një deklarat për medjet, policia bënd të ditur së është përbalur edhe me disa kërkesat të pamundurat të partiz demokratike. Madje Ma shto se se Lia Blu njofton së njimin për të blokuar rruga për mjediset të caktuara që janë më rëndësit të për funksionimin normal të jetës publike në kryqytet, si dhe për veprim e pacenuar të disa emisioneve të huaja diplomatike. Garantimi lirisë primtaris, dhe primtarisë të levizjes dhe të qasjes pa penguar në mjediset se misioneve diplomatike dhe në disa institucionet të rëndësishme shtetërore e bojnë të pamundur lejimin e protestës së opozitës në rrugën Ismail Qemali, por nga anaj policisë shtetit dhe autoriteteve vendore policore të tiranës janë mundusuar mjediset të mjaftuashme si bulevardi dëshmorë dhe kombit, i cili është shrytuzuar historikisht për qëllimet të tila dhe që ofron hapsirat të mjaftueshme dhe për pjesmarje masive. Madje edhe njerë, policia shtonë se në protest të mund të ketë dhunë. Përveç deklaratave dhe retorikës në dezur politike dhe thirjeve për dhunë të artikuluara nga disa përfajsuës të politikës dhe medjas, policia e shtetit ka administruar dhe informacione se personat caktuar me rekorde kriminale apo të dunuar më parë për vepra të rënda penale janë përgatitur për të ushtruar dhunë në protestin e datës 16 shkurt në 2019 të organizuar nga Partia Demokratike. Për mediat, forësat e rinjit kërkojnë prej organizatorve të distanson nga zëra që inkurajojnë dhunën dhe nga persona me rekorde kriminale. Ndërka për qytetare që nuk janë pjesë të proteses, bëhen thiri që të shmangin sa të jetë mundur mjediset ku ajo të të zhvillohet.